Ja ku fillon kyri edhe për sot të dashur miq, lidhemi direkt me Baçin tani që ka halle, në vend të zgjidhi hallet e tjerëve, besi ka halle vet. Baçi vetë. Po bra. Dikush i bie telefonit dhe largohet dhe na krijon kështu një periudhë heshtje në emisionin tonë. Mos. I lutemi atyre që s'kanë gjë për të thënë, t'i lënë hapësirë atyre që kanë gjëra të rëndësishme për të ndarë me publikun e këtij mëngjesi. Hajde. Gazetarët në faqet e para të gazetave që lexuam kanë sjell mjaft informacione të dobishme dhe të cilët janë në të njëjtën kohë dhe tema të rëndësishme për të plotësuar dhe me këndvështrimet e qytetarëve mbi realitetet që përshkruajnë. Po merr kohë sa të vi telefonat e radhës. S'ka telefonata apo? Herë. Presim telefonatën tjetër. Presim në një çik. Po sa duhet presim pa mirë. Domo baci. A mëngjesi ka ardhur i paqt, po ka ardhur edhe me një dëshirë për të mos folur me sa duket. Ose ndoshta telefoni yrin ka një problem. Ajo do jetë telefoni ka problem, s'ka mundësi. Ose ndoshta ti ke zgjidhur gjithë hallet e botës dhe s'ka më njerëj tani për çfarë ankohet mbas, ë? Në çike vështirë diet kjo po hajt. Tomo. Dikush i bie telefonit, largohet, i lutem atij që të mos e bllokojë hapësirën për qytetarët, të cilët kanë diçka për të thënë. Kush mori bie telefonin? Mirë, po aktorët e ti ku i ka kjo? Po janë smur me grip. Po pra vërtetë. Ha u bëti. Theu si e lapsin me nervozizmi e theu. Gati të shpërthej pra që në këto momente. Ore, shumë sikletu bë. Qa ka? Pse doli kjo gazeta këtu doli? Doli gazeta për të mos parë fytyrën e Baçit që është bërë flak. S'pas kemi gjë në vijë sot. Vazhdojmë të rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me. Jo. Mirë, ai lexon gazetat.